ndryshme në këtë fushë. Për këtë temë do të flasim zotrin Sabet Gashi nga Divizioni Energjisë në Ministrinë e Ekonomisë dhe Liron Gjocaj nga Instituti për Politika Zhvillimore INDEP. Faleminderit gjithëve. Diskutimi normalisht që kisha filluar me zotin Gashi. A kishë ndonjë zotin Gashi si fillim një qëndrim të ujim personal për tranzicionin e energjisë, qysh menon se mundet me ndodhe dhe ajo në kushtet për momentin? Spori falderit për ftesën, jam i gëzum më të pandrejten që zhvilluhen këse takimet të këti formati, këzja është familjar, mund të që është edhe ma letë edhe për neve me shprej në një ambjent kështu ma shëqëror që jeni. Përse për këtë tranzicionit të energjisë në Kosovë, konsideroj që Kosova është një vend specifik që karakterizohet me një zhvillim tërë të ekonomik, përsa në kuptimin e zhvillimit qëndrushëm sektorit energjis, përshë një sfit këgja e modhe për vendet si që është Kosova që varet në një masë dërmuse nga burimet fosilje. Burimet e energjia elektrike kryesisht konsumë e energjisë elektrike mbulohet nga prodhimi vendor, në një masë mbi 84% dhe në masë dërmuse mbulohet nga thëngjili, më thonë mbi 95%, më thonë më varëm nga thëngjili. Kur kemi parasysh që tranzicioni drejt gjelbrimit e energjisë në nënkuptan që heqja e varësisë nga fosilet, dhe duke pas parasysh rrethonat cilën ne ndodhemi si sistem elektroenergjetik, atëherë kjo sfidë dhe bëhet mjaft e madhe edhe për vendet me ekonomi shumë zhvillume si që është Polonia, por dhe mo si që është edhe Kosova. Andaj duhet jemi realist dhe të peshojmë sigurinë e furnizimit të energjisë me ambicjet për gjelbrimin e sektorit energjisë në një situatë kur Kosova është vendi me resurset më të pakta ujore në Evropë dhe ku krijimi kushteve për integrimin e teknologjisë së gjelbër është mjaft me kostat lartë në kushtet kur po flasë që burimet ujore kemi shumë të kufizume. Të gjitha vendet për rrëth e kanë një raport në mes të burimeve fosilje dhe burimeve ujore, kryesisht një raport 30, 70 ose 40, 60, përsa në Shqipëni është 100 me 0, po dhujse, sepse veç burime ujore ka. Atë këtu në shumë që kemi shumë punë, kemi shumë sfidë, shumë probleme për të kalu nga pika A, ku jemi sot, në një pikë B, ku do t'jenë në vitin 2050. Kosova ka marrë obligime, si ku çdo palë kontraktuar se komunitetit të energjisë, që në vitin 2050 të bëjë neutralitetin ndaj karbonit, dhe më thonë të arrej që asa prodhon karbon në paras edhe të zbut, dhe më thonë karbonin për mes politikave të sajt, të pëllëzimit e tjera më ratë, dhe mirë po për të thënë se so dhe me qëfarit mi do të hecim drejt dekarbonizimit, kësaj pyetje është duke mundu me dhonë përgjigje strategjia energjisë që është duke u hartu sot. Strategjia është në fazën finale të draftit parë të punës, në kodrë të ekipit punuës, dhe në kuptimin e gjelbrimit sektorit energjisë është kogja ambicioze në komponentën e burimeve 3x3 të energjisë, dhe tashmë është publike shifra prej 1472 MW parashihet në vitin 2039 të jetë në të instaluara nga energjia e burimeve 3x3, kryesisht energji diellore dhe ujore dhe erës.
dhe gradualisht do të shkojmë duke heqë varësinë nga thanxhilli, por duke pas parasysh vështërsitë që i ka ky tranzicion prej tash e tejmë vitin 2031, kur nëpërmjet instrumentit të hapjes efektive të tregut të energjisë, do t'i fusim në konkurrencë energjinë që prodhohet nga burimet e përtershme të energjisë dhe energjinë nga thanxhilli. Dhe nëpërmjet këtij instrumenti ne gradualisht do të ecim në atë drejtim. Gjithmonë duke pas parasysh sigurinë e furnizimit me energji dhe përballueshmërinë e konsumatorit. Zotri Gjotaj, organizata ju, çfarë qëndrimi ka mbi tranzicionin e energjisë elektrike në vend? Atëherë vendi ynë Kosova e dina që sektori i cili shkakton ndotjen më të madhe është vetë sektori i energjisë. Për shkak se edhe pse për nga rezervat e thëngjillit jemi vendi i 5 në botë, atëherë këtë mundësi e kemi shfrytzuar dhe shumicën ndërmuese të gjenerimit të energjisë elektrike në vendin tonat e kemi prej thëngjillit. Një sektor i tillë, duke marrë këtu parasysh edhe vjetërsinë e termocentralëve dhe përballueshmërinë e tyre, por edhe të filterave që tashmë kemi vendosur të emetimit të gazave dhe sasisë gazit që emetohet, është sektori i cili shkakton dëme të mëdha në aspektet mjedisore. Ne besojmë që edhe për shkak të obligimeve që i kemi marrë me nënshkrimin e marrëveshjes së Sofjes në vitin 2019, por edhe me obligime të tjera dhe synimin për integrimin evropian të vendit tonë, duhet të shkojmë përpara drejt burimeve të cilat janë miqësore me ambientin, pra burimeve të ripërtërishme të energjisë. E dim që tranzicioni energjetik në një vend ku thuaj se 90% e energjisë gjenerohet nga thëngjilli është mjaft ambicioz dhe mjaft i vështirë, dhe kërkohet një periudhë e gjatë për arritjen e këtij procesi, por tashmë edhe pasi që i kemi informata që deri në vitin 2031 pishtojmë sasinë e kapaciteteve përmes burimeve të ripërtërishme, por edhe përmes metodave tjera besojmë që tranzicioni energjetik do të jetë një proces i cili deri në vitin 2050 edhe do të arrihet. Ne si institut e kemi parë edhe mundësi të mirë. A një pse gazi natyror është burim fosil, në aspektin e një tranzicioni më të lehtë energjetik dhe një tranzicioni më të shpejtë, të kalojmë nga thëngjilli në gazi natyror. Në aspektet ekonomike, duke parë edhe ekspertët, kemi parë që një gjë e tillë është e mundshme, a një pse është e kushtueshme, por e dim që gazi në krahasim me thëngjillin, për shembull, thëngjili liron diku deri në 98 kg CO2 për milion BTU, ndërsa gazi natyror liron 53 kg CO2 për milion BTU. Kjo është një vlerë e cila thuajse sot dy fishi i thëngjillit e gazave serë cilat lirohen me djegjen e këtyre burimeve fosile. Tranzicioni i energjisë është një proces dhe një mundësi thelbësore e zhvillimit të qëndrueshëm edhe e ndalesës ndaj ndryshimeve klimatike që ato ndodhen jo vetëm në Kosovë, po në gjithë globin. Dhe veprimet e reja përmes një procesi të tillë do të ishin miqësore me ambientin, do të krijonin vende të reja të punës, do të krijonin një digitalizim të ri të teknologjisë por edhe gjitha sektorëve të tjerë, e gjithashtu do të shtynin përpara edhe politika të gjelbërta. I kemi parë vendet e tjera evropiane cilat e kanë shfrytzuar pandeminë COVID-19 për të pasur një rimëkëmbje të gjelbër përmes pakove të tyre stimuluese, të cilat kanë ndërtuar kapacitetet të reja gjeneruese, kanë ndihmuar në shtimin e masave të eficiencës energjisë dhe masave tjera, përmes të cilave për post rimëkëmbjes nga dëmet të shkaktuara nga pandemia, kanë kthyer fokusin e tyre tek politika të gjelbërta dhe tek avancimi këtyre politikave si e armija sektorit energjis, por edhe armija e sektorve tjerë të cilët bazohen në këtë sektor. Si përfundim e një loj, që me thonë përmblidhe të tranzicionit energjetik për Kosovën, është proces shumë i vështirë, duke ditur që sot baza e gjenerimit është tek thëngjilli, por me anë të investimeve, me anë të kredive dhe me anë të mbështetjeve nga institucionet financiare, onë e mbonë butës, besoj që doja dalë me një tranzicion të sigur, i cili nuk do të pengon asë sigurinë energjetike, e një të nko do të shtoj kapacitetet si për vendet e rinjat të punës, por edhe kapacitetet gjeneruese.
Zotri Goshi, e përmendët kornizën, strategjinë që jeni të punëto, po qka konkretisht vendi ka bërë deri tash për tranzicionin e energjisë elektrike? Që se ki fjollën prej pas lufte e gnej, prej vitit 2014 e gnej, me disa politika pak ma të orientuar atë drejt burimit të përtërshme të energjisë, konsiderojë që kemi bërë disa oba pozitiv, dhe kemi arrit miksin ose përzirjen e energjisë të prodhuar nga fosilet dhe në raport me burime të përtrishme në raport me fosilet si që ka qenë. Kjo është bërë në përmjet politikave nëzitëse të atyre që quen skema fidin tarifa, skema mështetëse ku i garantohet zhvillimit projektit garantuar shqitja energjisë, me shpim të garantuar, dhe kjo ka thonë disa rezultate. Ta shkemi të ku 137 mega energji të herës që në vitin 2014 kanë qenë zero. Kemi nga burimet ujore që janë zi me fidin të arriva dhe 79 mega që më herët ka qenë në shqifën shumë a vogël. Kjo mund të quhet një zhvillim në drejtimin e duhur në drejtim të tranzicionit. Përsa e përket platformës legislative, institucionale tje, Kosova, si kur se në gjitha partë tjere, kontraktuarësit komunitetit të energjis, ka ndërtu një bazë ligjore të mirë, të përstatshme, për të hapur tregun e energjis, sepse vetëm hapja tregut të energjis dhe dhënja mundësive të barabarta, edhe burimive fosile në raport me edhe burimeve të tërpërtërshme në raport me burimeve të fosile mund të qenë në drejtimin e duhur. Ka të zhvilluar kapacitete profesionale në krahasim me të kaluarën, tashmë kemi të strukturuar edhe ministrit, edhe operator të sisteme, regulatorin, ka një koniz institucionale dhe ligjore të krahasueshme me për të kontraktuset komunitetit të energjisë dhe me ne që është një stat i përstashëm që në lejo më letë të fillojmë të jetësëm në drejtimin më agresivë drejt dekarbonizimit apo drejt energjisë. U përmend fakti që Kosova ka pa kapacitete që tranzicioni mund po tranzicioni energjisë më ndohë për jujet. Sa mundet më arrit ajo funde që gjithë qka më ndohë për mes energjisë të ripërtreshme, vetëm për mes djelit edhe i rrës në Kosovë? Këto shushmitim që për vendet si Kosova që ka pak burimit fleksibili për që e akomodojnë let burimit që e akomodojnë let kapacitetet ose teknologjit të bërëjeve, duhet të orientohemi në tregun rejonal të energjisë dhe kërësisht në bashkëpunimin me Republikën e Shqipërisë, duke qenë se janë shumë të plëcushme, kanë për plëcushmëri të dy sistemet, në ne dhe në dy ne duhet fillojmë të mendojmë edhe të zhvillojmë kapacitete vendore fleksibile në përmjet teknologjive të reja të akumulimit të energjisë. Për informacionin tuaj, aktualisht është duke u punuar në marrën e një granti nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për kaqësisht sfidat korporatën sfidat e milenjumit në një kapacitet të rrët 150 mega. Dhe kjo kapacitet rritë dyku në vitin 2027 të vërë në punë. Dhe kur të dhejme këtë kapacitet, kemi thonë që në qofë se kemi 100 mega kapacitet fleksibil është të barabartë me 400 mega integrim të sistemeve të kapaciteteve të prodhimit të energjis nga era dhe djeli. Po të jenë 200, bohën 800. Kështu që në jemi në drejtimin e duhur, kemi një diçka të prekshme, konkrete, e cila është shumë shpejt besoj që do të më nënshkruhet edhe kontrata për fërnizim në këtë teknologji, besoj dikun ka korrigu dhe të përfundoj,
dhe fillojmë ta krijojmë, si me thonë atë bazamentin, e përshtashëm për të akomoduar kapacitetet të bërinjë të përtrishme të energjisë në përmjet rritjes fleksibilitetit të sistemit, duke pas parasysh këtë energjinë e storizit. Po ashtu, në politikat e kalimit nga gjendja e varur nga fosilet në drejtim të bërinjë të përtrishme të energjisë, shumë e rëndësishme dhe që quen sistemet e integruara. Dhe ose politikat e sistemet e integruar që në kuptan që përveç akumulimit brendalojt të teknologjisë, ne mund të akumulojmë energji edhe në lojës ndryshme. Për shumë, ne energjin elektrike mund të akumulojmë edhe në energji të ngrojës. Dhe më hëtë të prisa që paracitat sistemet, dhe kështu nda ta kryojmë një farë optimizimi, një farë balancimit sistemet në përmjet politikave të ndryshme. Ju keni dëgju për këtë projektin e akumulatorit të madhë të ngrojës e ujit që po bëhet me mbështetjen e qeverisë zemore, përkatësisht bankës KVB, me një grant kogja të mirë rreth 30 milion euro. Kështu që po i krijojmë gradualisht disa instrumente, disa vegla të përshtatshme që do të ndihmojnë kalimin nga gjendja aktuale e varur pothuajse 100% nga fosilet në drejtim të zgjerimit të sektorit të energjisë. Zoti Gjoks, ai sot do ndihmon të tranzicionin energjisë jetën e qytetarëve, tu di që tash për tash ka shumë probleme serioze me energjinë. Sot do ndihmon të gjithë këtë proces. Burimet e ripërtrishme vetëm sa e shtojnë kapacitetet gjeneruese. Dhe me thonë, në një fazë që tashmë jemi, burimet e ripërtrishme do të ishin të mirë se ardhura për shtimin e kapacitetet gjeneruese, cilat më pastaj do të kishim edhe stabilitet më të madhe energetik. Duhet të përmendet fakti se burimet e ripërtrishme janë të mira, e kanë edhe një mangësi tjetër, cilat janë devijimet. Devijimet, dhe me thonë, në sektorin energjisë, të cilat në mas të madhe ato shtojnë devijimet edhe pastaj paraqitet edhe problem për gjithë sektorin e energjisë në Kosovë. Kjo është edhe një prej arsyeve tjera që ne si institut kemi promovuar gazin si pjesë të tranzicionit energjetik, për shkak se impianti i gazit apo centrali i gazit është shumë lehtë i vëshëm në punë edhe mund të shërbej pastaj edhe për mbulimin e devijimeve dhe të stabilitetit të sektorit të energjisë në Kosovë. Burimet e ripërtrishme të energjisë do të ndihmojnë qytetarët e Kosovës në shtimin e vendeve të reja të punës, do të ndihmojnë sektorin e energjisë për rritjen e stabilitetit edhe qëndrueshmërisë, e gjithashtu, siç e cekua edhe Zoti Gashi, gjithashtu edhe bashkimi energjetik është një prej kapitujve të cilat Kosova duhet të synojë që ta arrijë sa më shpejt, për shkak se është edhe një nga si të themi parimet e komunitetit energjisë që vendet europiane së bashku me njëra tjetën të formojnë një treg rajonal dhe të përbashkët, në të cilin treg do të funksionojnë gjitha gjërat më mirë dhe më rrjedhshëm. Tregu i përbashkët energjetik do të krijonte mundësi socioekonomike, do të shtonte zhvillimin e qëndrueshëm dhe do të afronte të dyja vendet me rrugën evropiane. Për shkak se për shembull praktikata më hershme të shteteve anëtare të BE-s është dëshmuar se tregjet e tilla kanë pasur suksese dhe kanë lehtësuar jetën edhe të qytetarëve në aspektin e kapaciteteve, por edhe në aspektin e politikë bërëse. Bashkimi energjetik me Shqipërinë tashmë ka marrë disa hapa, ku edhe është formuar bursa shqiptare quajtur Alpex, mirë po tregu i përbashkët ende nuk është vërë në funksion, ani pse këtë treg do të ndihmon të Kosovën në diversifikimin e burimeve dhe në shtimin e kapaciteteve gjeneruese, por një gjë e tillë do ta bënte edhe tranzicioni i energjisë. Domethënë është shumë e rëndësishme që në një sektor apo në një shtet siç është Kosova, të kemi diversifikim të burimeve dhe mos me pas një bazë të gjenerimit të energjisë elektrike vetëm në një burim, siç e kemi tash për shembull të ngjillit. Për shkak se pjesa burimeve të ripërtrishme në Kosovë ende është në nivel jo të kënaqshëm, ndërsa me rastin e diversifikimit të burimeve, kur ne si shtet do të kishim kapacitete
të cilat mund të bazoheshim edhe në burime të rëpërteshme, por edhe në burime fosile deri në krijimin e kushteve për 100% burime të rëpërteshme. Dhe rëpërteshme, atëherë do të kishim një stabilitet dhe qëndrueshmëri shumë më të madhe si për aktorët kryesorë të sektorit të energjisë në Kosovë, gjithashtu edhe për qytetarët që të mos kenë probleme të lashe të cilat tash i kemi me furnizimin me energji elektrike. Ambienti sot dhe ndryshonte mas ti tranzicionit, të e di që tash për tash nuk është gjendja shumë e mirë, si, si kur për arë, si kur për sanë tjera. Sot dhe ndikon dhe kërit kërë proces? Për me ditë, si kesh me ndiku, këto më në me po gjatë muajve të dimrit. Në Kosovë, sidomos gjatë këti sezonet të dimrit, kemi arritur rekordet e konsumit e energjisë elektrike. Kjo ka ndodhur për shkak të çmimit të lirë të energjisë elektrike, të cilin ne kemi pasur në Kosovë. Dhe ka qenë shumë më e favorshme që për qytetarët e Kosovës të shfrytëzohet energjia elektrike në mënyrë që të kemi ngroje. Lirimi i dioksidit të karbonit gjatë sezonës së dimrit mund të vërehet kudo në Kosovë, sidomos në Prishtinë, ku shpeshherë Kosova renditet në ndër shtetet, në top 5 shtetet më të ndotura në botë, duke u krahasuar me qytetet të Kinës, si shtet shumë i industrializuar. Kjo do të ndihmon të Kosovën për shkak se sektori i energjisë është sektori i cili shkakton ndotjen më të madhe sot në Kosovë. Edhe përqindja e gazave të cilat lirohet nga sektori i energjisë elektrike është më i madh krahasuar edhe me sektorin e mbeturinave dhe sektorin e transportit të bëra bashkë. Do me thonë nëse ne gjatë këtyre 30 viteve të ashme te kalojmë fazën e thëngjillit dhe bashkënditemi me shtetet evropiane në reformën e sektorit energjisë, por në kalimin e burimeve të rëpërteshme, si burime të cilat kanë zero emetime të karbonit, normalisht se kjo do të vërehej në mjedis, do të vërehej në shëndetësi, e besa do të vërehej edhe në aspekte tjera socioekonomike. Pra, burimet e rëpërteshme të energjisë nuk janë vetëm të mira, se ka thonë BE-a, por janë të bazuara në matje të cilat shohin se përpër sektorit të mjedisit dhe sektorit të shëndetësisë ndihmojnë vendet që të kenë edhe zhvillim më të tutjeshëm edhe të hofshëm ekonomik, duke krijuar vende të reja të punës, duke shtuar kapacitete gjeneruese dhe, siç e thash edhe më herët, duke digitalizuar sektorët. Zotëri Gashi, në mars, ministri Ardhan Rizvanulli ka qenë në Gjermani në një konferencë ku është folur për tranzicionin e energjisë. Me çfarë lojme ka ardhur ministra për atje ose me një ide konkrete për këtë pjesë? Ministri kur ka shku në Gjermani e ka lënë në proces në zhvillim e sipër të hartimit strategjisë. Pikërisht në atë drejtim që e përmenda më herët, dhe kjo strategji apo ky dokument orientues i politikave në bashkë ka dekarbonizimin, po një dekarbonizim gradual. Duhet të jemi koshient, duhet të jemi realist, sepse ne nuk mundemi të rrezikojmë sigurinë e furnizimit me energji në asnjë rrethon. Po ashtu siguria e furnizimit nuk rrezikohet vetëm për shkak të mungesës kapacitete. Duhet të jemi koshient. Siguria e furnizimit me energji rrezikohet edhe në qoftë se konsumatori s'ka fuqi me bletë energji. Sa dush ti mund të kesh energji në treg, sa dush mund të kesh energji në generator, po në qoftë se konsumatorit i kushton për te aftësisë vlerëse të ti, ai do më thonë është i rrezikuar për sigurinë e furnizimit me energji. Do më thonë ministria e kalon këtë proces kur ka shku në Gjermani dhe u këthy, ka zhjetë procese më të zhvallë, që shme thonë në avancim, përse për këtë hartimi dokumente se në fund funit politikat e sektorit energjisë mbështeten në një dokument bazë i cili konsiderohet nërë dokumentet më strategjik të vendit, dhe për këtë arsye, ai dokument në fund miratohet edhe në kuvend. Pse? Sepse duhet këtë një kohezion shëqëror për të vendosë politikat të cilit kanë direkt efekt të konsumatori. Sepse reformat e sektorit energjisë janë reforma shumë të kushtushme. Duke qenë të tila, duhet këtë një kohezion, një konsenzus sa më të madh shëqëror. Unë edhe njerë mund të apërsëris vetën, por
Kjo strategji duke pos bosh dekarbonizimin gradual, parashe vendosën e një tokse karboni për vitit 2026 të tutje, në një mënyrë të mene, që me thonë, me hapa, po edhe jo direkt të kalojmë në skemat e tregtimit të emisioneve si pas qmimit të bashkimit e Europian, për arsye që i thash, të sigurisë se funezimit nga këndvështrimi i përbalush në risk nga konsumatori. Në vitet e para, do të jetë me një taks 15% sa është taksa ose sa është qmimi, sa do të jetë qmimi i tregtimit të emisioneve LBS, për vitit 2030 e tutje do tjetë 35%. Dhe me synim që në vitin 2014 të mbrim nivellin e bashkimit Europian, sepse parashikojmë që deri atëherë vërtet të kemi jesë me hopa të duhur në rrujtën e sigurisë të furnizimit, në rrujtën e përballueshmërisë të konsumatorit, po një kosisht edhe në ecjen e drejtimin e zgjerprimit të sektorit. Zotri Gashe, përmendet më herët që ky tranzicion kushton shumë. Sa ka mundësi Kosova me kalu këtë gjendje vetë pa ndihmën e shteteve të mëdha, që shka për shembull projekti fundit i Bajkorës që u investu prej shtetit Gjerman? Që shë janë mundësit e Kosovës me kalu këtë fazë? Sa kena pare? E qartë, mirë po atë projekt është duke ndërtuar konsumatori. A di sa për qartësim. Mm-hmm. Si është duke ndërtuar konsumatori? Me fidin tarifa që i përmenda ma herët, ne kemi mundësuar dhe 150 mega kapacitete që kushdo që e është e interesuar të investojnë në energji djelore, mund të në energji të erës këtë rrasë, edhe për djelore është tjetër rëfim, ne kemi mundësuar me këto politika që të joshim investitorët, të joshim edhe bankat, që të ndihmojnë investitorëve në zhvillimin e projekteve, sepse ne kemi garantuar për 12 vjetë që ja blejmë energjinë, dhe atë energji e paguim ne si konsumator gjithë bashkë sa jemi këtu. Sa ka investitor serios deri në këtë moment? Ka investitor të interesuar edhe në energji diellore, edhe në energji terës mjaft. Mirë, po tash për tash nga viti 2020 ka përfunduar skema mbështetëse, sepse është arritë qëllimi për çka është ndërtuar e skemë, se ka qëllimi ka qenë 95% të arrimë miksin e energjisë. Në fakt, jo miksin, po të përsinjen e energjisë që konsumatorët në konsumin final të realizohem gabonit të rëpërtreqme dhe së njëm është arrit. Kështu që atë qëllimi për çka është vendosë ajo skem e ka përfundu misionin si duhet. Dhe tash jemi tu përgadit ligjin e rritë burinjë të rëpërtreqme të energjisë që parashe skemat të konkuruse të zhvillimit të projekteve dhe ku pa tjetër që kemi nevoj, në faktin investitorët ka nevoj ende të mbështeten me qmimet paka shumë të garantuara, po ju me atë skemi fidim, po me një skemi të ankondeve, dhe ato të konkurojnë investitorët e ndryshëm të interesuar, që aktualisht janë shumë të interesuar, po ne ende si kemi hapë, si me thonë, derën me konkuru, në mënyrë që se kusht të ofrej kushte më të mira për konsumatorin, ajo do të fitoj. Ne parashikojmë bas kësoj strategjie që çdo vit do të kemi skema për 120 e 150 mega që të interesuarit të futen garë dhe të shfillojnë zhvillimin e projekteve të tyre. Që tash ato skema ka disa modalitete në përmjet ndihmës së usajtit jemi duke punuar në dizajnimin e skemave të ankondit, përkësisht procesit të ankondit, në mënyrë që të gjemë modelin më të përshtatshmen nga i cilit do të përfitojnë edhe investitorët, po dhe konsumatori, po dhe shoqënia, apo rrethi komuniteti, po rreth aty ku parashihen investimet. Njëkohësisht jemi duke e është lancu një studim me mbështetjen e Komisionit Evropian për identifikimin e të gjitha hapësirave toksore që janë të përshtatshme dhe që nuk kanë asnjë lloj konflikti pronësor apo konflikt tjetër apo kontest, në mënyrë që si më thotë të gjejmë vendet dhe të bëhemi sa më shpejt gati për këto ankonde.
Zyrigjoca, i përpas shtetit, a mundën individet me bo diqka për tranzicionin energjisë elektrike? Po sëtë në Kosovë është lejueshme që pas marrës e lejes, se cili konsumator shtëpiak të vetë gjeneroj energji elektrike, si që një ndryshe për zoomers. Këta konsumator me vetë financim përshkak se në Kosovë sot nuk kemi skema apo politikat të cilat ndihmojnë qytetarët direkt nga shteti për subvencionim të energjisë elektrike të gjeneruar nga panele solare në këtë rast. Ata mund të bojnë se cili për vetë konsum të vetin, lidhje në paneleve solare, me rjetin ose jashtë rjetit, për të gjeneruar energji elektrike dhe për të plëcuar nevojat shtëpijake të tyre. Ndër të tjera, normalisht se nëse gjendja ekonomike tyre është me mirë, ato stete më të mëdha, por e gjitha kjo pas marrjes e lejes dhe licences nga ona zyrës regulatorit për energji në Kosovë, pra ZRE-s. Nuk është që janë të limituar janë vetëm në aspektin e vetë konsumit, apo konsumit shtëpijak, ku është një kapacitet i përcaktuar nga ona ZRE-s, se so këta konsumator mund të aplikojnë dhe të përfitojnë nga licencën. Si që kam bërë tash, nëse nuk gabojnë në raportin vjetor të 2021, janë dikon rreth 50 konsumator të ri, të cilët kanë marrë licencë gjatë vitit 2021 për vetë gjenerim të energjisë elektrike dhe për konsum vetanak. Një vit më herët, në vitin 2020, ky numër ka qenë 33, ku po e shohim që vit pas viti ky numër po rritet, qytetarët po vetësohen dhe po e shohin që është një mundësi e mirë për të ardhmen dhe për të kalimin e krizave tash i patëm energjisë elektrike, por edhe pse jo mos me gjeneru energji elektrike e cila është e pastërt, e lirë dhe që brenda 5-6 vitëve edhe e kthejnë investimin e tyre të bërë në fillim. Kjo është ajo që mundën me bëtë tash konsumatorët apo qytetarët e Republikës e Kosovës. Në të ardhmen shpresojmë që qeveria e Kosovës ka me iniciu politika cila direkt do të ndihmojnë këta konsumatorë si në aspektin e ndihmës financiare të mbulimit të kostove të paneleve solare, por edhe politikave tjera të cilat do të jenë politika stimuluese në aspektin e shtimit të kapaciteteve nga këto burime. Nëse jeni të interesuar, më kysh në debat në pyetje apo vazhdoj? Zotri Gashi, me që je brenda institucionit edhe je ma në rjedha, a kështë mujtë më nga të regu ndë një ide konkrete të ndë një investitore, si që ka qenë që është investimeve në Bajgur, për shumë që është të bëhë diskutu, moralizuaj, që ka me ndiku njëtën e gjithë qytetarëve, dhe një plan konkret. Në se zbulja krejt, po, në një detajë. Jo, për tashmë nuk, kjo strategji nuk parashe para pun një kapacitet të definuar me emër mbi emër, si që ka qenë në më herët. Kjo strategji, më thashtë edhe njëherë që jep ato orientimet bazike, i vendogu i cili do t'i mundësoj të gjithë të interesuarve të futën e një garë për zhvillimin e kapaciteteve gjeneruese, si që përmend me shifrën 1472 megawatt. Dhe në mëne që mjaftu shumë është me thonë kasë dhe ka një farë besime, besushmërije, personalisht e kam besushmërin, se në qoftë se do të vendosim mirë konkurencen, do të vendosim mirë, si me thonë, të gjitha regullat, dhe investitorit do të ashe që me të vërtet ka ferë loja të në kuptimin e konkurencës, nevoja jo në shumë e madhe për tesë në drejtimin e duhur drejt dekarbonizimit sektorit, kështu që edhe investimet që ose financat që parashe Bashkimi Evropian për Ballkanin Perëndimor, 6 vendet të Ballkanit Perëndimor, janë mjaft, si me thonë, mjaft optimiste, janë realisht janë financa që do ta gjelbërë shpejt sektorin, sepse parashijet vetëm për tranzicionin që e quen ata
transicionin fer energetik ose just transition, parashin rreth 9 miliard euro që do të ketë mundësi kushdo që ofron projekte të mira në drejtimin e pavarësimit nga thanxhilli, se tashmë këto mjete që ndohen nga programet e Green Dealit Bashkimit Evropian do të ndohen mbi bazën e cilësisë të projekteve në fokusin e kritereve të kësaj politike të planit të gjelbërt Bashkimit Evropian, dhe ne kemi shansat të jashtëzakonshme si vend i cili ka mundësi që pa rreziku sigurinë e furnizimit me një ecje graduale përfitojnë investitorët tonë shumë nga kjo sasi e parave të ndara për tranzicionin e ferë. Po ashtu parashihet që jo vetëm në largimin nga thanxhilli, por edhe në politika tjera si që në eficienca energjisë dhe inovacioni, parashihen po ashtu mjete të shumta nga Bashkimi Evropian për ta ndihmuar krejt vendet e Evropës, përfshirë dhe Ballkanin, në drejtimin e zbatimit të politikave, në drejtimin e zbatimit të planit të gjelbërt, por nuk është vetëm energjia aty, është edhe ajo që quhet ekonomi nga ora deri te tavolina, që tjetë e gjelbërt gjithçka, po ashtu parashihen edhe politika të reja në drejtimin e më zgjatës së jetës së produkteve që ne i përdorim dhe të aktivizimit të merremetimit të produkteve në mënyrë që mos ketë nevojë të harxhohet energji për prodhim shumë shpesh të produkteve të që ne i përdorim, qoftë teknikë bardhë, po e çka do qoftë. Kështu që u shohët e jashtëzakonshme e Bashkimit Evropian që të ndihmojë të gjitha edhe vendet e Ballkanit të shkojnë në drejtimin e duhur. Ne jemi fokusuar shumë te energjia, por Green Deal-i përfshin të gjitha fushat e ekonomisë. Sa është përpara Kosova vendet tjera të rajonit në këtë drejtim? Ose çfarë gjendje është me vendet tjera? Në aspektin e tranzicionit të energjisë, Shqipnia e dim që thuaj se 100% kapaciteteve gjeneruese i ka nga ujrat, dhe më thonë nga hidrocentralet, ka edhe një përqindje shumë të vogël, dikon 0.3% të kapaciteteve solare, por pjesën më të madhe ka, dhe më thonë, nga ujrat, dhe më thonë, thuj se 100% është bërej. Vendet tjera të rajonit nuk është që qëndrojnë shumë mirë, por Kosova është vendi i cili ka përqindje më të lartë të gjenerimit e energjisë nga thëngjili. Si që tha Zoti Gashi, sot kemi mjete financiare prej 9 miliard euro, vetëm a kemi projektet mira, sepse nëse Kosova ka projektet mira, nuk është e kufizurme, do me thonë thuj se gjithat shumë, 9 miliard, mundet me fitu, vetëm nëse paraqet projekte konkrete, adekuate për sistemin e energjisë që lidhen me Kosovën. Por vendet e tjera, në aspektin e politikave dhe në aspektin e stimulimeve, që ndrojnë thuj se më mirë se Kosova, përshkak se vendet e tjera, duke i studiuar edhe pakot stimuluese nga pandemia COVID-19, mundemi me vrejt që kanë pas masa të cilat direkt kanë stimuluar qytetarët në shtimin e masave të eficiencës energjisë, në integrimin e më të tjeshëm të burimeve të ripërtërshme, rritjen e kapaciteteve, besa ato miliona të cilat këto vende balkanike i kanë da, kanë shty për para edhe procesin e tranzicionit të energjisë dhe për shpejtimin e dekarbonizimit deri në vitin 2050. Kosova nuk e ka shfrytzuar mundësinë e rimëkëmbjes nga pandemia që ta ketë një rimëkëmbje të gjelbërt, e ka shfrytzuar mundësinë vetëm për mbulimin atyre hallkave mujore, mund të themi, për shkak se problematikat edhe sot po shihen të pandemisë, domethënë këto shumat e parave që po ndahen apo masat e tjera të parapara nuk janë shfrytzuar siç duhet, duke e parë edhe mosën e pestë të pakos ringjalljes ekonomike, pakos aktuale, mundemi me pa që është e parapame investime në ambient dhe në infrastrukturë. Janë gjithsej 100 milion euro të dedikuara para për këtë mos, e asë një cent deri në ditën e sotme, ku përbën thuaj se 10 muaj që nga fillimi i implementimit të pakos ringjalljes, nuk janë ndarë në këtë drejtim.
100 milion euro sot në sektorin e energjisë në një vend si Kosova nuk janë shumë e cila do të bënë një diferencë shumë të madhe, por është një shumë financiare e cila do të ndihmonte Kosovën në vënien e asoj bazës kryesore e cila pastaj do të përshpejtonte tranzicionin energjetik. Zotri Gashi, në këto projekte që Kosova mundet në aplikua, mundet në aplikua dhe individ caktum apo vetëm shtetit? Ato janë sigurisht shumë dritare do të kemë dhe projektet mund të vinë nga shumë drejtime, mund të vinë edhe projektet inovative që vinë edhe nga vetë individet të cilët kanë kualitetet caktume intelektuale që të orientuar në këtë drejtim. Kështu që ne jemi ekonomi e bazuar në ekonomi tregu dhe kryes dhe në orientuar nga sektori privat. Ato sigurisht këto projekte pastaj si me thonë ato në përmjet skemave bankare dhe granteve, do nuk janë ato gjitha falë, por është të rëndësishme që janë të gjitha të drejtuara në drejtimin e kualitetit projekte, kështu që është nuk ka ndonjë kufizim që të individ, grup, institut e tjera, po kryesisht janë të investitorëve, biznesmenëve që janë të interesuar të jenë në fushën e sektorit të energjisë. Një përgjëzoj për këtë panel, unë edhe një përgjëzoj për këtë pozitivizmin që po sjellni, po për persona që kanë uthej sistemi elektroenergjetik me tranzicionin për e për habërime konvencionale në bërime energjetik, është pak se me rezervë, sa ditë në kuptar më shumë. Pyetja jeme është që ju e përmendët që kam e pasë projekte për battery storage. 150 megawatt, që është 10% të asaj që ju për parashenë me shpiku kurimi 3%. 1400 të shabë. 10% me battery storage po do në mjën kurimi 1400 të shabë. Jo, e thash, po më ndryshe, thash. Për 4 ora, jo. Qërtë, po. Kështë me thonë, a është e përfundu në koniza ligjore për battery storage, si mu trajtu në treg, edhe apo trajtu si gjenerus, apo si lecus. Pyetja në shtrove shumë mirë, me gjithë se është teknike. Është dilemë që është e baterisë, të quhet generator, apo të quhet stabilimend balancus. Dhe në këtë drejtim, dhere në vitin 2023, kur do të miratohet pako e gjelbër, ka hapsira që të trajtohet si stabilimend balancuos. Pas kësaj periude, trajtohet vetëm si generator. Dhe kur trajtohet si generator, prënor i këti aseti, i këti stabilimenti, nuk mund të jetë operator i sistemi transmitimit. Kështu sepse, do më përfëndimisht, kështu është orientimi i bashkimit agrarian në mënyrë që, sepse operator i sistemi transmitimit nuk mund të lunë rolin e një trektari. Ajo është vetëm një pilot i sistemit, menaxhues i sistemit, dhe nuk i lejohet të bëj trektim të çfarë do lloj energjie përveç të blejë për nevojat e veta të balancimit të sistemit. Kështu është kjo. Ndërsa sa i përket kapacitetit, ky nuk do të jetë 4 orësh, do të jetë 2 orësh, për arsye që kështu gjatë diskutimeve, analizave, vlerësimeve të ndryshme të ekspertëve dhe të kostet që kanë qenë të angazhuar me këtë fazën e parë, për shkak të kostës shumë të lartë, këtë fazën e parë konsiderohet që na ambulon shumë mirë 2 orë, në kapacitet e 2 orë i këtij gjeneratori që i bën 300 megavatorë. 150 herë 2 bën 300 megavatorë, i kiti në dispozicion dhe këtu mbushën kur është energjia lirë dhe shfrazën kur është energjia shtrejtë, ose kur ka mungesa të energjisë. Po, në bazë të ekspertëve që të balancimit sistemeve, nevoja e sistemit për fleksibilitet, për të integru 1 megawatt, 25% të këti megawatt është i mjaftë ushëm për mos me rritë shpimin e energjisë në tregë shumë. Unë isha nëjë pak edhe të kriza energjisë që patëm mëjtës fundit. Na për momentin kena krize dhe me marë rrymën, ta është që shpëdhohet.
Soga me qenë gjendje Kosova që në të ardhmen mos me pos kësi probleme, dhe më thonë edhe tu e kalu qëtë fazën e tranzicionit. E që ose ki fjallën për kufizimit e kapaciteteve ose autostradave energetike, nuk e qëj problem përveç që aty një problemeve artificiale që i shkakton Serbia për shkaqe politike. Për ndryshe kapacitetet ekzistojnë ato, po tash në adresa nuk zgjidhet ai problem nëse kemi në kontrol atë problem. S'mund ta zgjidhim na drejt për drejt, varet për shumë faktorëve. Na mund të jemi pjesë, po në fund fundit janë, si me thonë, nuk i kemi 100% dorë në atë. Ashtu për sa i përket kalimit të energjisë kënej nga jugu kryesisht e Perëndimit, nuk e kemi problem. Sepse me Malzi kemi edhe në pranvera, kemi një autostradë shumë mirë energetike, me Shqipëri po ashtu i kemi dy autostradë, njëna ma e madhe, njëna pak ma e vogël, po ashtu në Macedoni një jemi shumë mirë. Kështu që nuk e kemi problem marrën edhe dhanjën e energjisë atëherë kur kemi nevojë. Se dhe mos të importojmë dhe të bartëm energjin kur nuk kemi të prisa, sepse ata që janë teknike njohin këtë problem se energjia është produkt jashtëzakonisht i veçantë që në momentin e prodhimit duhet harxhuar, për ndryshe shkakton probleme. Kështu që ky balancimi i kësaj tena në kuptimin e bartjes të energjisë kur kemi të prisa, për sa i përket kufizimeve të rrjetit nuk kemi. Është mirë. Bele, në qovë se shkojmë me terma së akërko bashkimi evropian në vitin 2030 për vendet e bashkimit evropian është do tjetë 150%, nërsa na e kemi dikon 300% këtëfar nivelli rezerve. So ka ndimu projekte i Bajgurës edhe? So ka ndimu shumë. Do të na duheshin? Sinqeresht që të krizën që u shfaq krizë e modhe, ka ndimu jashtëzakonisht shumë, te ke marrë me 87 euro megavatin aty. Në ndërkohë që ka pas momente që të ka shku të 600-700 megavat, pa atë do më thonë euro, a i s'ka ndodhë shpesh, po si mesatarët ka shku dikon 300-350 vazhdimisht, në ndërkohë që te ke marrë kapacitet, më në një kapacitet 105 mega, ke marrë 32 mega mesatarisht, në orë pandërprej. Kështu, kur ta përkëthejmë në gjuhën e sasisë energjisë që ke marrë. Dhe ka qenë një ndër faktore që vërtet e ka letu jashtëzakonisht krizën, e ka letu jashtëzakonisht kostën e sistemit. Dhe kisha me thonë në falë, se është temë shumë interesant se ku i kemi në burimet, në krahasim e studimet që jam bo, gjendje faktike e këti e kësoj dhe teknologjie për rrethon, për në Kosovë, ka dalë shumë a mirë se sa që teorikisht e këna mendu që të tjetë. On është mendu 99% që të tjetë faktorin prodhus, përsa ta që kemë mesatorin 32% faktorin prodhus. Do më thonë, ka Kosova kanale të rrimave të erës, të cilet janë përstashmë dhe besojnë, unë personalisht si ekspert besoj shumë që energjia e erës do tjetë energjia e cila do të naqej shumë shpet atje dhe shumë sigur. Sepse era është në diçka që e ki e verë dimë në atë ditë, po thuj se e ka një farë gjase të dukjes, të shfaqjes. Nërsa të djele kemi një situatë pak më ndryshe, nërsa era për rrethonat tona të strukturës konsumit, që kemi se dëmës gjadimit konsumin pikun, ose pjesën e nëllë, e kemi këlloj borimi është jashtëzakonisht i mirë. Dhe si pas një studimit bashkimit të bankës botënore të vitit 2020, kapacitetet e erës që mund të, për, që konsiderun teknikisht dhe ekonomikisht të arsyshme, janë diku 1200 mega. 1200 mega me një faktor prodhimi 32% është jashtëzakonisht shumë. Keni në konsiderat që gjithaj kapacitet i burimjeve të ujet në Shqipëri, faktorin mesatar vjetor prodhuse se 44%. Nëse s'keni diqka me shtu, unë e këpo. Jo, dhe shta me të për krizën energetike që e patëm që të një anarë që ndër prejke rrima vazhdimisht, edhe që vendosi Shqipëria me na falë rrim, qështë ka më rrimë bursu, ose qështë ka më jabut ashtë Kosova për qatë
energji që ka marrë prej Shqipëris për me ja këthy. A ka farë plani? Atërën për të spikoj pak ma, po një fakt kur filloj kriza të shfase. Kriza ka fillu të shfase dikun mës nga bufësha dikun 12 nëllator. Me ramja në blokut, Kosova bëdë. Aty, do më ka fillu të shfase shumë kriza për një ramja të një kapacitetit ma në sistem që ka ndodhë. Dhe ka ndodhë dire, kjo ka masane jo detyru koste si pas regullove të kodit, në fakt të rjetë të detyru të ndërpres për do dit. Dhe më vonë erdhë u shpalë gjenë e emergjente dhe ka ndihmu kjeshi kjekun bazuar në një marveshje që e kanë ata. Kanë marveshje të shkëruar dhe ndihmu njën e tjetërës kur kanë të kësë loj krizash. To, si me thonë, formullat e tyre, që sasin që e ka banë në një kohë, ja këta në një kohë tjetër, e kështu me radhët, po e nuk bëhet me paraje, bëhet me shkëmbim që vëtë. Anë vera dhe në qështë funksionën e sistem. Dhe nuk paraset diçka të veçanë dhe nuk bëhet të konsumatorit kjo loj shkëmbimi i energjisë që bëhet në rrethona të ndryshme të debalanceve. Unë mene që ka qenë ja 7 ditë që është nërprej energjia, në njërë të kontroluar, mirë po keni në konsiderat një fakt. Legislacioni jonë, sidomos kjo i fundit, e ka të ndaluar të ndërpres energjin në kuptimin vetëm kur ka të planifikuar përshka të rjetit distribucionit i bon planifikimit ose një ramje që është më thonë atak që bjerë. Për ndryshe, si pas legislacionit tonë, ekziston një nëna të ligje energjisë në 95, i cile e parashes situatën e kufizimit me të konsumatorën me energji. Dhe e kufizim bëhat në njërë të kontroluar. Duhet të themelohet një komitet e emergjensash, i analizon dhe qënë sinjal të kryeministri i cili dhe të po tash do të ndërpresim energjinë, se nuk mund të ndërpret vetë energjinë të konsumatorit, sepse ligji thotë që konsumatorit nuk guxon në asnjë rrethon përveç kur shfaqet gjendja e emergjencës dhe shpallet gjendja e emergjencës nga qeveria, po mbrëmje 7 ditë nëse kuvendi nuk e aprovon emergjencën, prapë do të kthehet në gjendje fillestare, se nuk lejohet sipas legjislacionit tonë mund të ndërprej energjia si më thon pa kontroll. Vetëm në këtë situatë ndërprehet energjia. A për vjen që të kosi në analë rrima, apo është në dërdrej pa në e parlendimit? Keni konsiderat që ajo situatë ka ndohë kur ka ndohë një moment, për masane ka nërë, masane u shpallë gjene jashtë zakonshme, e ka është situqet. Dhe më thonë, jashtë ligjore nuk ka kurgja, në kuptimin e zbatimit ligjit të ndërdrej dhe pej kur është shpallë gjene jashtë zakonshme. Asë njëherë nuk e pas ndërprej të energjisë në kuptimin që ndërprej energjinë se kemi gjendje të jashtëzakonshme, për një arsye, se intervenoj qeveria me 20 milion në erë, pas ta intervenoj edhe me 10 milion, dhe është absurde të ndërpresh konsumatorit energjinë, në ndërkohë që ki pare në sistem për qatë qëllet. Kështu që komitetit, unë këmë drejtu, dhe më thonë, këmë marë 5.4 e tutje, unë këmë drejtu atë komitet, asë njëherë nuk ka dhonë rekomandim që të ndërpritet energjia. Pse vazhdon? Si është detyra? Pse vazhdon ndarjet her pas here këto pa paralajmëri? Shikoj, ndarjet ndodhen edhe për shkak të mbi ngarkesa. Shikoj, është trupe gjalla ja. Ndodhen edhe këto ndërprerje të paparashikueshme, ndalet prodhimi. Si ka qenë të punu, u shfaq në rrjedh atje, ndërpritet derisa merren masat e tjera më radh. Për shembull, në një rast mirë po, ky rast ku ndërpritet prodhimi nuk guxon keci me ta ndërprerje, por keci ta ndërprerje për shkak të remonteve të planifikuara ose ndërprerjeve që kanë ndodhur për shkak të një aksidenti. Ndodhin këto në sistem gjithkohë botë, jo vetëm na. Prandaj ai kët cilësi, ne mosim me ato treguesit që quhen Saidi dhe Saifi,
Kënë në kuptan që sa herë në vetë ndërprejet konsumatorit, nimi konsumatorit ju ka ndërprejet energjia, ose sa orë në vetë konsumatorit ka metë për energji, nimi konsumatorit. Këta tregus nuk i kemi mirë, që shiko bashkimi e Europian, për shumë, ne kemi ende largë, po kemi parasysh që kemi një sistem për në me shumë vjetër. Ka qena e të upunu është, po sistemi është mjafti vjetër, ende nuk janë ndru të gjithë transformatorit, të gjithë stabilimentet, të gjithë linjat, po punohet në drejtim, nuk thëmë që s'po punohet, po punohet për aqë sa po paguim. 20 milion euro i japin në vjet për këtë qështje, po sistemi ka nevojë jashtëzakonisht shumë investime, dhe, po dhe si kështë ti kishëm pas parat e botës, ne nuk mundemi njëkosisht i kryim shumë punë për njerë. Këto do të takimi për asyush, është fakt teknik, nuk është fakt, si me thonë, dëshire. Kur ish kryp kështë një herë e mirë, se na edina pej 2010 ose ma herët, kër janë moj zgjidhjet, premtimi politikanve gjithmonë ka qenë këtë mandat keni me pas rrymë. E na vazhdojna në vitin 2022, shpesh mos me pas rrymë. Që kur ish kryp një herë e mirë? Fatkeqësisht kisho plotësisht drejtë, sepse politikanët gjithmonë kanë thonë ne qëllon pa rrymë dhe rrymë keni me pas lirë. Dhe që këtë dytë është faktori kryesor. Sepse nuk mund është me pas edhe rrymën e lirë, edhe investime mas me pas. Do më thonë me pas edhe investime. Investimet janë të lidhura me çmimin. Do më thonë, kjo është një produkt që e blenë konsumatori. Dhe çdo investim që bëhet, du të paguj konsumatori. Ne nuk mund të themi tash kekut investa, në ndërkohë që të themi majë çmimin 32 euro megavat. Ski që shë bënë atë. Kështu që në këtë kuptim, ka pas një farë loja ta që i kështu në që usëm lejohet, se unë jam, si me thonë, punëtor shteti, në që usëm lejohet, ka pas një ma shumë e që i një farë mos dije, mjaftushme, se sënë është ta qëllim, por me të vërtet, duhet të kuptojmë një herë mirë, që në që usë dumë, borimet e përtrejshme të energjisë, këni parasysh që na duhen edhe akumulatorë. Pa to së në bojnë. Dhe në që kur na duhen akumulatorë, kanë kosto. Kosto, akumulatorë ka të modhe. Dhe ti pa këtë punë së në bojnë. Dhe kush do të apaguj? Për fatë mirë për në animonë MCC-ja. Dhe që ato si abartë në konsumatorit si borë. Sëpse për në falë, problemë amerikanë për në falë, një stabilimentë shumë transishme që të bërë për bërë. Po, keni në konsiderat që me gjitha tëtë nuk do tjetë 32 euro megavati i bëreve, që shë ka thëngjili. Po, na bashkë me 32, na po homë edhe të me shëndet keqe tjera më rrallë, po, për me pas investime kjeku të mira, për me ullë ndotjen, aj du t'investoj. Du t'investoj NOX, du t'investoj për me nëllë pluhurin, du t'investoj në SO2, du t'investoj në gjelbrimin e asaj hapsire, du t'investoj. Ko shumë investime që du të bonë dhe me 32 euro në dalje në kënë t'i baje ato investime. Atëherë, nësë s'keni diqka me shtu... A kështë do është me një shtu, një diqka që është me rëndësi në momentin, edhe kështë dhe shkëm dimë sa viti. Qëko është me rëndësi me i ditë diqka pëse ka ndonë në domje, edhe pëse në një rapide me pasë edukime, sepse Encoia nuk u zonë mu me debiju kostin në raport me Encoia. Predatorit 2020 që nuk mundet mu na me të rejt energji për jashtë edhe anë me vazhdu me të furnizur. Jo, se ti janë të arjen të suiz edhe mu nuk të lenë. Edhe mundet gjithë kush mu i dhnu pëse ndodhi, po kjo ndodhi për shkak se e cuija ka pramu kostit. Edhe kjo është një farë kostoje e pavarësimit të kostit së raport me vendet tjera. Është kostë e pavarësis. Edhe në momenti kur ti karani blok, i ki tërhek 300-400 megawatt, po kërkush nuk t'i jep, nuk i aktivizat kapacitetet dhe vetet që kushtojnë shumë për më t'jap t'ju energji. T'kanë dhonë dirë sa nuk t'kanë bo antarë, po në momenti ku t'kanë bo antarë, ata kanë thonë, që ti meru me problemet t'uja, në ty për t'pranoj, po ti s'vuzon me debiju. Nuk u zojmë më vënu ortë Evropës. Orë dizitë, që i ki pranu si shtetë, i mi thonë, na problemet t're da ju shta jemi ferë, dhe kosti normal që ka vit me urnu redukoni. Kjo ka qenë një shka preqme për neve, që e kuptojnë, normal që qytetari nuk e prama, nuk o ferë kri, po është një rjetë që nuk mundet ma shumë.
mundona zakonisht me spjegu, nuk mundur. Se kjo sistem kësht dizajnu me kënu vetë, kësht dizajnu se një vjetë sistemi të madhë, edhe të ashtu i kurje gjithë vetëm nuk mundur. Kët bjen një blok 300 MW, ku do mi marrë në qimë? E të rrit, nuk ka me të rrit. Pra në këto që ka bu kosti, ka me po se cilin herë, dizajn nuk kemi nga kapacitet që ka me zavesu që ato gjeneru se prej të njëllit. Edhe o shumë ledna me thonë, ajtë po ndërtojnë bërim e tri bëtrisht. Po kush ka me zavesu një blok kër bje 300 qim? Jënë do gjana që na duhet mi kuptu. Duhet mi mirë kuptu edhe ata që bojnë politika edhe ata që operojnë në sistemi. Nuk është lehtë. Unë mundona me bin njerës që edhe reformat edhe gjitha gjanat jënë bo që me mujtë mi a lecu. Po, nëse kosti, thotë, duhet me u bloku, duhet me u ndalë furnizimi, duhet me ndëqu. E kohën këtë rjetet, a e kohën këtë rjetet, në qëtë situatë dhe vijimësh, a e ndërpret pa vjetë kërkon, po. Për ndryshe, kë e ka dy vjeqare kohën e testit, e fund vitit e thonë, s'po mund është me plëcu kushtet, vitën e mi. Pra dhe na jemi ata që duhet me ndihmu në kosti. Kjo është një farë kosto e që na duhet me pagu, po edhe njerë për thonë, për njerës, për neve që ndihim që është funksionon sistemi, nuk o jetë vetëm shoj burime tri për trishme shtoj, që na mu tregu mirë, nëse ato burime nuk e kanë një rezervë balancuse, apo një burim fleksibe që kjo është provimi, kjo është konzumi. Për dhe rizot i s'ki që ndryshmëri tash, që shka më konë qaj tranzicioni, për që ata dhe shtruva si... Për ata duhet dhe shumë pare, po, gjithesi duhet me plëcu kushtet që ne i kemi marë obligim edhe Ministria në raport në dime që ja ka në kostit, që ja ka në dhe keko, se dhe keko që ose vjeni blok, të të bërde energji. Pa tjetër. Pra ato dhe i ka në pare dhe ati. Ka do gjara që nuk e letë mi kuptu, po duhet me i mirë kuptu. Unë mene që duhet kemi pranverë një konsenzus shoqëror. Edhe unë mene që kesh kuptimi madhë në shoqëri që është polarizuar në dy pjesë të mëdhaja, ka ndodhë kur ka qenë e projekte 2100 mega. Që ato është përplas shoqëri, që ato është jo është përplas edhe shoqëria përgjithsisht, po edhe shoqëria civile me qeverinë e tjera. Dhe është ka fillu, do më thonë, një urrejtje ndaj të nxillit dikur më vonë. Unë mene që na du t'jemi këtu realist, sepse thëngjili në që se përdurët në kondita të regullat bashkimit e Europian në kushtetëm shumë për shëndetit. Ta keni parasysh se përderi sa regulli thotë që nuk lejohet ma shumë se 150 mg për metrë kub të NOX-it, ose të S2-shit, po ashtu, ose të plugurit 20. Do më thonë, në qovë se jemi në këto kondita, asë kështu ishtë ndalën, si shtetë, me përdorë të nxilën. Dhe du të shveshim atë reminishencën, atë frigën nga jo. Të shumë na dhe të fillujme po të nxilën, si një diqka që po përdorë si duhet, po përdorë në parametra normalë të bashkimit e Europian, ka kosto, se nuk mund është të kretë që të mimëri, pa një kosto ko gjatë madhe në sistem. Mirë po, po ashtu, se kjo në takon e dhe mranë, ma si mjedis, ta daloj mjedisin nga klima. Mjedisi është shëndeti jonë, mjedisi është shëndeti i tokëson, i kashve, shpesve, kushdo. Nërsa klima është shëndeti botës, janë dy gjëra. Dhe shëndetin e botës e ka dëmtu industria madhe qindra vjeqare, me miliarda herë ma e madhë se industria Kosovës. Ne jemi ata që do të ecim kra për kra me gjitha vendet e bashkimit e Europian, do të qënu me shku atje tjerë mërë. Po do të morëm borëm për ashtë sa kemi bodomit. Nërsa të mjedi si kjo është e jonja, në që se jo për pare, për me regulu, të nxilin me përdurën kushte normale, kushte të parametrave, të direktiva e bashkimit e Europian, kush në bot nuk delë me të nalë. Mirë po, janë ato politika që të thonë, në regullë po dhe ti a do me orë me neve, po atërë dhe ti du të arkesh toksin e karbonit. Ta është du të afusim toksin e karbonit. Ju thashtë në vitin 2026, du të fillojmë të bëjmë këtë punë. Dhe kërë fu toksin e karbonit sistem, atërë linë pytja, hajtë ku ka 45 euro megavati për shumë dhe i thangjilit. Jepja dhe këtë 15 euro në 5 vitet e para, 30 vitet e dyta e tjera më rrëllë, atërë ty të rritë të qmime. Dhe linë pytja, ma mirë është 50 euro me mborë nga djeli që më delë,
dhe e ruaj atë energji apo nga thënësitë. Tani është instrumenti i tregut, politika tregtare, përmes të cilës ti e dekurajon ose e inkurajon një lloj të teknologjisë të caktuar. Prandaj shoqëria jon, si më thon, e ndomën dy pjesë. Njëra dhe e friksuar nga thënësitë, për shkak të paaftësisë të politikës, mja shpjegu dhe sidomos për shkak pasisë politikës me investu se duhet, se unë për shkak që nga viti 2003 kur kena bënë strategji të parë, kam qenë protagonist me atëherë njërin Ali Jakupi, kemi qenë që të investohet në këto dhe të bënë me parametrat të duhur bashkimit evropian. Le të ecim, qysh po ecë Anglia për shkak me kapacitetet e tyre. Në rregull është na ecën për kapacitet 3. Po e bëm gabimin që shkum për te ndoshta të atyre politikave të sigurisë të furnizimit dhe dolim për te pak. Dhe në këtë kuptim, për pak, ka shumë, është një çështje diskutabile, po, dhe kjo tash e ndohti. Shoqëria një herë tha, na jemi të kënaqshëm, shoqëria civile, mo e bën shumë mirë. Të kënaqshëm jemi me 1000 mega. Shoqëria ro, qeveria tha, po, më dhe na 1000 mega, për bojmë, hajtë. Shoqëria civile tha, jo, 1000 hesh, për 600. Dhe qeveria tha, hajtë përse përbojmë edhe 600. Që ty kush është ia civile tha ja hes për bon. Do u kriju një far debati jashtëzakonisht i rron në shoqërinë tonë dhe një far lufte e egër kundër thanxhillit me apo pa vetije shumë herë. Po unë nuk jam kundër thanxhillit parë, unë jam kundër ndotjes mjedisore. Jam kundër ndotjes mjedisore dhe jam për me ecë me hopa gradual ka arritja e targeteve të klimës. Me hopa gradual, pa dëmtu konsumatorin dhe pa dëmtu shëndetin. Mirë po, me parametrat të direktivës evropiane për emisionet industriale, ne nuk të mëtojnë shëndet. Absolutisht. Mirë po, kjo kosto. Tash, kjeku duhet t'i bëjë hesopet mirë, në mënyrë që ose duhet me mbjetu me gjeneratorët e tyre, në që ose dënë biznesi ti me mbjetu të 2015-ën, ose në fundëfurit të mbjetu sa da, sa ajo është biznes, futunit, fitim përës. Dhe ajo duhet të merë parasysh që të kondita. Ajo duhet të merë parasysh që toksa karbonit ka me hynë dikur. 35% ka me hynë është ta fuqeshëm, 30%. Dhe duhet me fillu më balavacu me garen, me erën, se dhe mas. Era është një konkurencë e jashtë zakonshme në energji. Dhe në shë që era ka me svidu, thënë gjillin. Nuk e shë djillin, svidu, era po. Po është e mirë kjo, në fundë funit se kanë morrit qmime deshte. Na, kush ka mendu që do të blejë 200 mjë dokë dikujt lirë, 200 euro megavati, para një vjetë. I shko diçka shvenduri, i shko se dërru. Po këni parasysh edhe sot kur hiqet pavarësia nga energjia ruse. Edhe kjo është një lloj tranzicionit, mëra tranzicionit. Se bashkimi evropian me politikën e re, shpollur para një muj, ka thonë që une do të pavarësuar mëra në 10 vjetë e kret nga burimet energetike të Rusisë. Dhe kjo është një varë tranzicioni, mëna në tranzicioni dhe derisa të mërë vetën energjia që shka qenë, e do të kohë dhe në këtë periud, me të vërtet, si me thonë, na do të jemë cenuar. Tranzicion pas tranzicioni. Atëherë me këtë diskutim, nga Zotë Rigoshi, e kësha përmbyllë salonën e smartës. Falemderit shumë, Zotë Rigoshi. Falemderit. Falemderit. Ti është të knasiu një va shumë mirë si në familje. Falemderit shumë.